quem é Merinda Kaca, jam 19 vjeç, më ka pëlqyer gjithmonë bota modës. Një tipar i fortë i imi është që kam shumë vullnet. Disa nga hobit e mija janë piktura, kërcimi, kujdesem shumë për veten, diçka që e kam marrë edhe nga familja ime. Jam shumë e lumtur që po marr pjesë këtu. Pasi jam dhe pak tipi ndrojtur, kështu që kjo do të thotë shumë për mua.